Besimtarët ortodoks nga zona myzeqese dhe të tjerë të ardhur nga i gjithë vendi mes të cilve, edhe turist, kremtuan në manastirin e Ardenicës në Lushnje, festën e lindjes së Shën Mërisë. Lindja e Shën Mërisë është lindja e jetës. Është lulëzimi i gjithçkaje, por është edhe festë e bollakut, e pasurisë, dhe e kamjes janë bazë të jetës. E shenjtëron njeriu. Pas meshës së drejtuar nga Mitropoliti Amantias u kryen ritet tradicionale. Kanë ardhur nga gjitha anët e vendit, që festojnë edhe kjo është e përvitshme, vinë që në darket, rrinë, bëjnë shërbesën gjithë natën, bëjnë tani meshën sot. Miron Caku, përgjegjës i katekizmit, tregon përse festa e lindjes së Shën Mërisë është e veçantë për besimtarët e kishës ortodokse. Kisha ortodokse nuk feston lindjen e shenjtorëve, feston vetëm 3 ditë lindjet, duhet ta dini, feston lindjen e Krishtit, feston lindjen e Shën Mërisë dhe Shën Joan Pakëzorit. Sepse këta tre njerëz që lindën, hyn brenda historisë njerëzimit dhe ndryshuan fatet gjithë historisë së njerëzimit. Festa e Shën Mërisë në manastirin e Ardenicës vijoi me një koncert festiv dhe një panajir me prodhimet e zonës së myzeqes.